Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm. Filloi punën në shembjen e një shtëpie, por zbuloi një thesar vlera të cilit shkonte mijëra pound. Stephen Malton është një person i rregullt, puna e të cilit është të prish ndërtesat. Ai mori një kontratë për të prishur një shtëpi që dikur i përkiste një artisti viktorian, Arthur Bell. Ai pas e prapa njërit prej mureve me tulla ishte fshehur disa pllaka të vlefshme holandeze dhe Malton ishte me fat që i zbuloi ato. Pllakat e rralla ishin jashtëzakonisht të ruajtura mirë pasi ishin të fshehura prapa një shtrese të tullave. Kishte gjithsej 256 pllaka. Disa prej tyre mund të shkonin deri në 1000 pound, nëse ata do të ishin ankant. Këto pllaka blu dhe të bardha janë bërë nga artist në qytetin holandez të Delfit. Stephen Malton gotiti thesarin ndërsa shkatëroi shtëpinë artistit viktorian Arthur George Bell. Vendi i fshetit pllakave u shkatërrua gati nga një ekskavator kur udhëheci Melton vuri re pas murit. Ai pastaj ndali operacionin dhe e thiri Meltonin për të inspektuar muret me tulla. Para se të merrej me Meltonin, ai ishte i vetëdijshëm se kishte zëra që flisnin për thesare të fshehura brenda shtëpisë. Këto pllaka janë shumë të çmuara pasi njihen si marka më e mirë e prodhuesve të porcelanit nga ajo epokë. Arthur Bell i quajti shtëpinë e tij Reichsgerth dhe fjalët se kishte një thesar të fshehur brenda saj kishin qarkulluar për dekada të tëra. Melton dhe ekipi i tij nuk mendonin se do të gjenin ndonjë gjë me vlerë. Ekipi i Meltonit zbuloi në total prej 256 copësh, të cilat mund të shkonin deri në 50.000 pound në ankant. Melton ka një kaos në kontratat e tij që siguron se ai ka të drejtë mbaj gjithçka që gjen gjatë kryerjes së detyrës së rënimit të strukturave. Ai kujton, ka pasur zëra që shtëpia e madhe e Arthur Bell përmbante disa pllaka shumë të vlefshme, por askush nuk i gjeti ato. Ai nuk mendonte se do të gjeni ndonjë gjë me vlerë ndërsa shkatëronte këtë shtëpi. Kur filluam të rrezonim atë mur, u the si mbërtiti që të ndalemi, sepse ai kishte parë diçka. Nëpërmjet një vrime në mur, pam pllakat. Nuk mund ta besoja, rezultoi se muri ishte i rrem. Pllakat e porcelanit Delft konsiderohen si një nga tre prodhuesit më të mirë të porcelanit në botë, që do të thotë se këto pllaka të vjetra mund të marrin shumë të mëdha në ankant. Mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton në YouTube, jeto shëndetshëm.